Qysh e boni ju që mund ta dini? Jo, jo se mësimi juve ju ka shqetësu, ju ka llakat, një mi dalë. O, as pak, o bac, as pak. Ja, më fal. Dëgjom, as pak. Ja, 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 ja. Ja, sinqerisht. Pse? Se ti nervoz. Ndërhyrje të jenë qëllimshme për me Okej, mos i ndërhyj, s'lutna. Jo, jo, unë po shkoj, kjo është krejt qëllimisht për me eskalu gjendja. Pasha Zotin, s'është qëllimisht. Ja, ja, s'është. Qe një pyetje, jo, Ulu, qe një pyetje tjetër për jo, hoxhën. Jo, për Zotin, jo. Qe një pyetje për perandorinë osmane. Unë të respektoj nuk ndërhyj, don me paraqit një kulturë që nuk jemi agresiv para popullit, në fakt është krejt e kundërta. Po, mos i ndërhyj, s'të kisha lut. Ja, mos i ndërhyj ta bën debatin. Ta nën mi pak. Shefqet Krasniqi kesh të të eksploruar të gjitha, jo nuk muj se është nuk po më Okej, ani eksploroj. Ja, ja, ki po ul për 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 jo, publikun. Jo, sinqerisht jo. Pse? Jo, faleminderit. Ja. Jo. Ja, debati shkon pak ma rrafsh. Unë në mënyrë ma vllaznore në kafe shumë mirë, diskutuam krejt relax e patëm. Pse po tash ka, dhe jemi të vazhduar para qytetarëve. Ja, ja, pas apo. Okej, ani, fal. Ja se kena bo pak me hile, se kena thënë më shumë. Pse po tash ka po jo, para Kena bo pak me hile, ani. Ja, hile madhe, po. skenari mirë. Ja, ja, se s'ka skenar për mirë. Po. po unë për premtimin që e kam dhënë, që kam me dalë, mos më thonë që iku prej ndjenjën, për diçka kështu me me skenu kam ardhur. Po. Se unë i dal zot fjalës. Po, unë, ja, shkoj me plot marketing e dallë po. Jo, nuk nuk pranoj më. Ja, për sot u krye. Ja. Okej. Ja bo debati. Unë kafe kur kem bisedu shumë miqësor, shumë po për zemër. Po një po nuk se po tash kam ndryshuar para publikut. Je për një deri te bo. Mesazhi më i mirë. A pse që jeni çum komën, nuk po e kuptoj. Mesazhi më i mirë ke. Jo, jo, unë nuk po vjen shumë keq. Që folëm kafe sa për zemër të kem, mi ka du publiku që Pajazit, nëse dëshiron, nëse dëshiron me ta, nëse dëshiron me ta marru qefin, unë ta marroj. Ja, po Mirë, po na jemi këtu në debat, në të cilin ti nuk po mundesh mi përballu dhe po dëshiron mu largue. Më vjen keq ti nuk je, po, nuk mundesh mu kon i nivelit për me përballu kësi lloj debate. Po. Për këtë arsye shmangesh. Dhe fajësia është e jemja që kum ardhur po. në nivel tondin me debatue. Po, po, po. Po ti ishe ti tamam për me debatu do të rrije këtu edhe do ta jo, çonim debatin deri. Jo, në hutbe këtu po ku Jo në hutbe ti nuk jo, jo ti po edhe ata 60 edhe ata 60 tjerë, edhe ata 60 tjerë tjerë bashkarisht me qenë këtu nuk boni ballë. Unë tash vazhdoj pyetjen. Nuk më lë me çu deri në fund. Ok, s'po do, ke. Në rregull. Cilën xhami mon ligjëratat? Te xhamia jem o xhamia dëshmorëve martirëve, hajde kur duash. Asnjë asnjë institucion tjetër fetar nuk e ka xhamia dëshmorëve. Hajde pina ka një kafe bashk. Po, kalofsh mirë. Dhe bonju selam gjithëve të gjithë të 60 mundit me ardhë bashkë në cilin emision doni, cilin moderator doni, dhe ku doni unë jam i gatshëm juve m'ju përgjigj në çfarë do drejtimi dëshironi. As pak, nuk jam kon i shqetësuar, dëgjom, nuk jam kon, po, baca Pajazit, nuk jam kon i shqetësuar as atëherë kur shkau i ka djeg 220 xhami. Mos se e kena Orbin lidhje. Po. Orbin lidhje kena, mos ik, se kena Orbin lidhje. Mos ik se Orbin e kena lidhje, se kom i po pyetje t'rona unë. Po më pa çfarë se s'kam tendencë, ti po thu ti.